Kompania mom kineze TikTok ByteDance thot se nuk ka ndërmend tashë se aplikacionin e famshëm, pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës miratojnë një ligj për ta detyruar atë tashës, në të kundërt do të ndalohet në Amerikë. Në fillim të kësaj jave, TikTok tha se do të kundërshtonte në gjykat ligjin jo kushtetues të miratuar nga Senati Amerikan. Deklarata nga ByteDance erdhi si përgjigje ndaj një artikulli nga media amerikane The Information, që thoshte se ajo po shqyrton shitjen e mundshme të aplikacionit TikTok në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Raportet e medjave të huaja për shitjen e TikTokut nuk janë të vërteta, tha kompania në një deklaratë të saj. Presidenti Amerikan, Joe Biden, nënshkroi të mërkurën ligjin i cili do të ndaloj TikTokun në Shtetet e Bashkuara, nëse pronari i ByteDance nuk e shet atë brenda një viti. Shtetet e Bashkuara dhe vendet të tjera janë të shqetësuara se kompania mom e TikTok do të jetë detyruar t'i dorëzojë qeverisë kineze të dhënat e miliona amerikanëve apo shtetasve perëndimor që përdorin këtë aplikacion. TikToku nga ana e tij ka mohuar se mund të përdoret si vegël e qeverisë kineze. Edhe kjo e fundit i ka hedhur poshtë pretendimet dhe ka paralajmëruar se një ndalim i TikTokut do të kthehet në disfavor të Shteteve të Bashkuara. Sidoqoftë, aplikacioni i famshëm nuk përballet me një ndalim të menjëhershëm në Shtetet e Bashkuara, pasi ligji i ri i jep ByteDance 9 muaj kohë për të shitur biznesin dhe një periudhë shtesë prej 3 muajsh përpara se të zbatohet një ndalim i mundshëm i TikTokut. TikTok! TikTok! TikTok!